Besoj, kemi folur goxha gjatë edhe në mënyrë intensive gjatë gjithë këtyre muajve, që në momentin që censusi u lajmërua që do të zhvillohej në faza të ndryshme për të hequr kuriozitetin për metodologjinë, për mënyrën si do të mbledheshin të dhënat dhe sigurisht që ka pasur pikë pyetje, dyshime për të dhëna që le të themi janë sensitive dhe të rëndësishme sa i përket realitetit të shoqërisë shqiptare. Sot jemi në fazën që ka një lloj pritshmërie në publik, siç e thash edhe përpara siglës në hyrje të programit, për një shifër paraprake. Shoher pas here, në mënyrë të intensifikuar me kalimin e ditëve dhe të javëve, disa zëra publik, zëra të rëndësishëm që jo vetëm që kanë një pritshmëri për një shifër paraprake, por kanë filluar edhe të hedhin shifra paraprake në treg. Si ju duket ju kjo fazë? Në fakt duhet të themi faktin që censi filloi në 18 shtator, procesi i numërimit të gjithë popullsisë rezidente në vend, dhe pati një kohë zgjatje prej 6 javësh deri në 30 tetor. Sikurse e kemi theksuar, ne zgjeruam kohën e grumbullimit për shkak të identifikimit të zonave me godinat e reja të ndërtuara pas tërmetit në periudhën e viteve 2021-2022 dhe deri në shtator të 2023-shit, kur ne filluam procesin e numërimit. Këto pjesë u identifikuan nga stafi dhe patjetër do merrte kohën e vet dhe kjo shkoi deri në 15 nëntor. Më pas ne vazhduam me një proces verifikimi dhe edhe metodologjikisht për të matur mbulimin dhe cilësinë e procesit, se sa mirë ky proces është realizuar. Sa është zbatuar metodologjia sipas rekomandimeve ndërkombëtare dhe europiane, INSTAT organizoi një vërtetim që quhet post enumeration survey apo anketa pas censit, një vërtetim tip kontrollues. Tip kontrollues dhe monitorues, në kuptimin që ky vërtetim u organizua në 100 zona të zgjedhura rastësisht në të gjithë territorin e vendit dhe u krye pyetjet, u krye një intervistë me familjet të zgjedhura rastësisht për të kuptuar se anketuesi nëse vërtet e kishte kryer intervistën ashtu siç duhej, nëse vërtet i kishte kaluar të gjitha pyetjet. Si rezultoi kjo fazë? Në bazë të kësaj, ne do të masim edhe përqindjen e mbulimit, si kurse do të përcaktojmë edhe treguesit e cilësisë për të vërtetuar që vërtet procesi i terenit ishte cilësor. Kjo fazë përfundoi në fund të dhjetorit. Pra, ne jemi tani në fillim vitin e 2024, ne kemi filluar procesin e përpunimit të dhënave si të rezultateve të mbledhura gjatë gjithë procesit kryesor, ashtu edhe të rezultateve të mbledhura në anketën pas censit. Të dyja këto rezultate do të ballafaqohen dhe ne do dalim me një shifër cilësore, me një shifër të besueshme, e cila do të japë numrin e popullsisë, grup moshat, popullsinë sipas grup moshave apo popullsinë sipas gjinisë, sikurse edhe tregues të tjerë sipas moduleve përkatëse në përmbajtje të pyetësorit.